She's six, lives in Michigan. Her dad's frightening months in a communist prison after this. We live it every day with David Hartman. We'll continue in a moment. The Pope is coming. And children of LBJ and Elvis next on you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Lisa. The family name is Ivezaj. That's Albanian. Most of the kids at the party are of Albanian descent. It's Drita Ivezaj's birthday. Her nickname is Didi. Today, Didi is six. That's Didi's father, Peter, her mom, Judy, Uncle Frank, grandmother, Pashka. What have you done since your last birthday? You know, your last birthday was last year. Just now, what have you done since then, up till now? What did you go for a visit, Didi? Where did you go to visit? Where? Where? Didi's grandfather, Leka Ivezaj, left home in Yugoslavia with his wife and three children in 1971. As Albanians living in Yugoslavia for many generations, they were discriminated against, denied basic rights, and they were poor, dirt poor. In their mountain village, no electricity or running water. They slept on the floor with 22 others, only a fireplace for heat. Leka wanted better for his children, so they emigrated to Sterling Heights, Michigan. The Ivezajs speak, think, and dream Albanian. Their dream is to go back to their part of Yugoslavia, make it a free Albanian country. But Didi was born here. She's American. She'll have different dreams. Didi, would you like to go back to Yugoslavia? No. Why not? Why not? Because my dad put my dad in jail. 6 years ago, Didi's father, Peter, was here in front of the Yugoslav embassy in Washington. He was living the Constitution that day. Along with about 5,000 other people, he was protesting peacefully the way the Yugoslav government was treating Albanian students in Yugoslavia. Somebody was here taking pictures, and the Yugoslav authorities wound up with a photograph of Peter Ivezaj. Last year, Peter, who's an American citizen, decided to take Didi and his wife back to their homeland, visit relatives, have a nice summer vacation. When they issued me a visa, I felt excellent, I felt good. But this was unfortunate, because when I landed in my village, a young man comes and says, next couple days, somebody will come to your house from the secret police, will ask you to confiscate your passport. And then they started saying, we know that you were in the demonstration. We have a picture that we took over there where you went to participated in demonstrations. But we really want to be good to you if you want to cooperate with us. What did they mean cooperate? What did they want you to do? They really want me to be their spy. Peter refused to spy. They arrested him, charged him with anti-Yugoslav activities, that is, participating in that demonstration in Washington. They took his U.S. passport, threw him in jail, solitary confinement. He was not allowed to speak to American officials from our embassy for 7 weeks. We planned to shoot part of this story in Yugoslavia, have the Yugoslav government tell its side for fairness, for balance. I talked with top Yugoslav officials here in the United States, even flew to Belgrade for high-level meetings. Yugoslav officials refused to participate, and
denied us permission to shoot in Yugoslavia. Come ski, they said, come sunbathe, enjoy our resorts, do anything except this story. 14 days I stayed in the solitary confinement, which I was tortured and beaten up from the police. And he put his hands up like this, he couldn't believe it, and I noticed marks all over his body. I go, are they beating you up? That's the first thing, because I was like scared. And he kept beating me so that I fell down. Then the other officer heard the noise while this officer was beating me up. And then he came and he made me grab me on my chest and he said, stand up. And he punched me. And then I fell on his side and he grabbed the nightstick and kept beating me up right there until I remember I felt unconscious. So I said, they're going to kill him. He's not going to make it through there. And I was really going crazy. I remember the guy tried to tell him, Bok Teubio, that means God damn it, you killed him. And I really I felt so hurt about my daughter, thinking how my daughter will grow up with no father and no not having anybody to direct her in the right way of her life. Back in the States, the machinery of democracy went to work. Peter's brother, Frank, mobilized the press, made sure Peter's story hit as many papers as possible. Then he got Congress into it, and the House of Representatives drafted legislation. Yugoslavia would lose its most favored nation status and perhaps hundreds of millions of dollars for its sick economy if they didn't release Peter. After 48 days in jail, Peter was tried, convicted, and sentenced to 7 years in prison for exercising his constitutional rights in the United States. But within hours, he was out. The pressure worked. Peter was released and told to leave the country immediately. Americans, with their energy and their constitution, reached across the world and brought Peter home. I feel like I was reborn again. I thank America for doing what they've done for me, the concern that they had, the American officials and the Michigan people. They did a great job to get me out of that place. It just shows that the media and press can promote human rights and equality and justice. Go to the next one. Hi. Next one. Next one. Today, Peter works with Yugoslav and Italian students in the Detroit public schools. He and his family still talk of a free Albanian country, but they're also realistic. It's very simple. You can be more Albanian living in the United States. Okay. Now you can. Oh, that is beautiful. Dee Dee's family may talk about going back, remaking the old country into something different, but Dee Dee's dream, her future, is here. Dee Dee to me looks like a bird in the air growing and flying happy. I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation under God, indivisible. Next, two sisters. One only dreams of America. The other. Do të tregojnë sonte është krejt e panjohur për televizionin ton dhe shumë e ndjeshme për publikun amerikan. Ai u mbaron këtu në aeroportin e New Yorkut, ku një shqiptar ndeshëm dhe fizik
shpëton nga thonjë të diktaturës e Jugoslave. Ai pritet si hero, një shqiptar përballë diktaturës i mbrojtur nga demokracia. Pastrat e liçenit Shkodrës sikur më ndihmojnë në vazhdimin e tregimit tonë. Tani në verën e demokracisë, vinë drejt tokës më në shumë bashkëvetarë, se cili për tyre ka historinë në ti, ka mallin në mafë. Këtu për balë Shkodrës në vinë në mund, margjet në lëgjyrës e të shirokës, Shkoda u njësh. Nuk shë vështirë të mjellësh në ndimet e kujtimet e Peter Ivezajt. Vjetë më parë në verë në vitit 1986, emri këti djaloshi nga Tuzi, mësus në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u bëj një orë në qarqe diplomatike të këti shteti demokratik në shtypin dhe televizionin Amerikanë. Në qendrimi më burrori shtojnë në defizit këti të një prej breza shmi. E Shqipëris, a dëshira që kënë për të shkuar me vizitua vendinën time në vitin 1996, o kënë se molli si kompas për vendinën time, për popullin tim, për krahinë. Krahinë e ime, thot e i, krahinë e ti fillon aty në brigjet e përtejnë të vishenit.
ajin në fisi I shquar I grunës, është pasardës I luftarëve të njënë të kësaj treve që për truar dhe e bandet në sinere. A I rjedh nga gjaku I prisës e njënë të rindës. Në ngritin e flamurit në Gëshiq, në kërë ngritin e vitit 1990, pra krasë trimat e të tjerë dhe gjyshitit. Unë kisha rëbosh 16 vjetë, në lëndë të ndurën 14 vjetë. Kjo, kur kemi bashkë se duhet, se bashkë, nga kemi thënë që më shkuat në Jugoslavi ju në ndalë, të trauar së duhet. Kur dhe ku më duhet e kënda? Në gjithë në nërë si në 86, në Korik, unë në shkua në shatin Vjekaj, me viz të autorizume të lejume prej të hëngjes të cendrës në Beograd. Ata më autorizume me lejume vizën dhe në atë kohë mës dy jave I quen në urba e Malizi, I quen në disa policë në shtëpim të ime dhe I treguen si duhet pjetit të prezentohet në funici me të rëzume pasaportën Amerikanë që ata më kanë pa me ato fjallë më kanë pape fesumeronë sa është një dokument personal që një s'ka drejt kush mu me amore atë dokument, atë pasaturën. Cili që shkaku që juve ju më ndaluat? Shkaku ka qenë se unë si shqiptar në Megat kom pa marë pjesë në demonstrata për lirin dhe përmasin e popullësim, për kom marë pjesë në duket se ata kanë pa udhën dhe njësit që kanë marë fotografi dhe në ato fotografi jo mundua për të mbindu mua se për, me punua për te dhe anë kanë një tragedi e mollë se se për prit prej shtetit Jugoslavë atë. Shka në kërkuan ata? Ata me të kërkuan që ata më kërkuan që unë të bëhem shpiruni I tyre për të shpirua popullin tim, vllazit mi shqiptarë në vendimje dhe në diaspor që ata refizoa totalisht të më shpre këto fjallë mundu në bëhë të lupin si kur kjo pilaf I duhonit edhe për të gjallë shpirun I vllazit mi zëtër behem dhe I përgoha ti për kësi shqiptarë që I këta duke se këmë paramenojnë për një si një person për një familje së poshtër, për për gjallë unë shpionë një popullës në zbehen. E për të formuar një ide në të flokë për qështjen I Vezaj, po parakesim në kranë njësa nga shkrimit e gazetave amerikane. Gazetarët shumë nga cilët japin informacionin nga Jugoslavia flasin për veprën antinjerëzore të këtij shteti diktatorial, për genocidin nga shqiptarëve, bile rëndaj atyre që mbajnë në shtetësinë amerikane. Gazetat majnë ngrojtje me forcë Peter Ivezaj, I cili pas shumë vitesh ka ardhur të takoj prindrit e ti brenda të gjitha rregullave e të drejtave ndërkombëtare. Ato shkruajnë për pafajsinë e tij dhe e thrasin qeverinë amerikane ta marrë një herë në mbrojtje. Duke parë këto shkrime të çudit fakti se shtypi apo radio televizioni I Shqipërisë kom... heshti e nuk thasin pa shkabutarin e vetë. Kjo ndodhte se Pietri ishte një antikomunist dhe demokrat I vendosur. Pjetër, për mirë e nga rësurët në Jugoslavi, në ishi për shtetës Amerikanë. Ambasada Amerikanë në Jugoslavi, që që mirë në bajti në të momente? Ambasada Amerikanë ka kënë, ka mbojë një cendri, shkëtë si vëshim. Ata kanë arën deri edhe mërën në cili. Në qërë në hojë në mërëti, diaspora, dhe qeveri Amerikanë, në që atë vive të që mirë të urën në bu. Diaspora
kalim rol të rëndësishëm fort, se nuk jam kënë vetëm unë, i denuam në burzët e Jugoslavisë. Jam kënë me mirë e mirë shqiptarë, si me Maltësi, zithashtu në Kosovë, në Macedonisë, në pjesën e Macedonisë. Kanë kënë ajo e kaluj një rëndësi të mëdhe, se kanë të regua se shtetet e bashkuarët Amerikës interesohen për drejtët e njerëzit. Unë u lirova në ora 8 mas, në ora 8 në dhomje, e shkoj në fshatin Lekaj, ku gjithë populli Maltësisë ndihë dhe edhe për të vizituar, në vizituar mëve. Aty kanë arë disa gazetarë botënuar, një nga ta oka Kiqi, mbojnë një intervistë për vujtet e mija në burg, gjithashtu bëjnë një intervistë për fshatin tim, për mikpritin si ka prita që është prita ty, dhe në mbramje vjen një ullhec, një prej udbës Somalizi, dhe njofton në agjën tim, dhe i thot agjësim që pjeti duhet e lanë vendin dhe të shkojnë për shtetë dhe bashkume sa ma parë se nëse shkojnë dhe të danojë 6-7 vjetë më. Dhe masa lej unë atë natë e njësë dhe ko shkojnë e Dubrovnik, ko hynë me gjithë gruën dhe vajzën time me qëllun që dhe të utojnë në gjithës bashkut. E mora për aeroplani për nëmë s'ki dhe papërsh një vend. Dhe gruën ime u deshtë që të cëndurën mrapa me vajzën. Të këtë në njërënë në burg, si u kontaktua? Në burg? Ata të regojnë se popullin shqiptar e trajtojnë jo si njeri, e trajtojnë si shtos, s'kan linje, a s'kan mshirë për ta. Ata të rurën me një shtypje jese kosh më kundra njerëzimu që se existon kukur mbohet të turat që i merë popullin shqiptar në burzit e tyre, se s'kan linje për njerëzim as pak, a s'kan ndjenje. Ata jënë sa herë e herë, jënë mëra. Jo me ka një polisë për me ka dy prej jena. Ka kemër në momenti që s'ka mui, s'ka mui më qua prej vendit me të tura që më ka vënë. Më ndosha se unë dhëtë mes aty. Të këtëzej një familjë të fushë e gazetarisë. Të roli që në rejnë gazetarës. Qërë në mëti televizioni dhe mjetët informacionit masiv në shtetë të bashkuarë Amerikës. Në kohën që një të në burgë dhe ju dhe kur ju dole të burgë? Gazetaria e shtetë të bashkuarët Amerikës ka një një rol shumë të rëndësishëm, se ata kanë një ligjë atje që i mbrën, është liria e shprejhjes, që gjornalistat e gazetarët kanë mundësime me shprejhë dhe më interesua për shdo gjëre që është jo lishme. Peter Ivezaj received a tumultuous welcome last night, the kind of homecoming a hero was graced with, which is... Peter Ivezaj, you was a really pretty monster in Brooklyn, New York. Ivezaj was enveloped in hugs and kisses when he... Ivezaj, you pretty me, perchafini, e pussy. ...following his arrival from New York City. Relatives and friends couldn't get enough of him. Në fëllistë të përgazumëre që solise një afrënë që shqiptarë dhe Amerikanë. E një vetën si ku kam rilindur e në njerë. Unë shpresoja të dilje në bumë pas gjithë atyre torturave të bëra me mua. Nëshë me zotin Vizi, lecimi të lëmendje se komunitetit shqiptarë ishte dhe një tjë mbirë, kongresëmi Brunfield, e cilë luftoj që të nërpërëtë që ndëgjë vëndimat i Jugoslavisë në rase nuk do të herojnë në njërë në botë. Qdo shtetë që do tjetë lidi me ne, duhet të respektojë të drejtat e në. Brunfield is working on an invitation to the White House on behalf of Ivezaj. Zoti Brunfield, po përpiqet që Peter Ivezaj të shkojë në shtëpinë e parë për të takuar presidentin e për të treguar cilësinë që përjetoi në Jugosllavi. Për këtë një akoma s'ka përfunduar, për diri sa e shumëqin dhe vajza gjashtëveçare, gjithë në koma ti. North Carolina. Thank you, Donna.
With us now here in the studio is Peter Ivezaj, along with U.S. Representative William Broomfield. In the studio, Kimi Peter Ivezaj, Vashme Congressman Broomfield, Nelim Shepuno Yashun, Rotator, Prilimin, and Peter Ivezaj. Kamu vesh se ju keni shkuar në Jugoslavi pa viz dhe i vetishëm se mund t'ju arrestojnë. You say that simply is not true. That's not true. I had a passport right here. This is the American passport. Il ha pasaporta americana. Il ha visa. This is where my name and my picture is. Alright, so everything was in. And also visa is right here issue. Okay. You could see it. Alright, we're in this. Now, let me ask you this. You knew that... Ju e keni ditur se jeni në shënjesër të autoriteteve Jugoslave për shkak se agentët e tyre ju kanë survejuar në kohë. Po, unë kam ditur. Atëre, pse bëtë këtu e thimë? Po, pak nga në mali për vendimin për të afrën e të mi. So you're going to take the risk to see my family, my people there. Would you go back? No. No more. You would not go back? No. With the situation that is over there now. Congressman, how can we make the situation safe? Zoti Kongresmen, si mund ta bëjmë gjendjen më të sigurt në disa nga këto vende të Evropës lindore, sidomos për qytetarët të anë me origjinë kolombe? Ne duhet të ushtrojmë presionin e duhur që e gjithë bota ta marrë vesh se çdo të thotë shtetas amerikan. Në Jugoslavi ka probleme serioze, pasi në rajonin shqiptare prej nga vjen Pietri, diskriminimi është i hapët. Në atë territor jetojnë rrallë 3 milion shqiptarë etnik, të cilët trajtohen jo si të barabartë me të tjerët. A kemi nduar se do qëndroj gjatë në burg? Ndërkohë, ambasadorët e diplomatët amerikanë u interesuan e unë atëherë fillova të shpresoj. Very understandable. Again, congratulations on your freedom. And Congressman, thank you for accompanying Peter tonight. And congratulations on the good work you did helping to get his release. Thank you very much, Martin. Thank you. Problemi me Peter Ivezaj në Detroit. Në sinjët në shtëpi Peter. I'm very glad to be back. How did it feel to be free? It feels great. Free. Jam I lumtur. Si më jam rrëtë të rizje e lirë? Êshtë në alështore dhe t'jeshtë i lirë në tokën në lirë. Një pyetje që bëhet se tek me, pëse kemi vajtër në Jugoslavi kërë kemi ditur që do kemi konsekuenca? Për vizituar në Indien, të afrëmit njështë. So that's what I went there for. Were you warned by the Yugoslavian embassy or consul in Chicago? I was warned. The only thing they told me was that when I went to ask for a visa, they said that we are not getting any information from Tito. You are Tom Francis Kimmy, a senior from Tito Bravi. Shouldn't you have visa and what I'm Belgrade? My money, not my wife or my. And I went to Belgrade. And when I went to Belgrade, a visa was issued to me. Yeah, we understand that they are not... Finish the Jimmy families. Where are they now? What's the latest on that? I'm not well informed about their situation. And they're not getting informed on here. It looks like they have problems with traveling arrangements. Well, thank you very much for joining us live today. You certainly have created and generated a lot of attention. No, this is interesting. This is very important. Here's the question, Amerik. Are you going to talk about the Donoive? You could say to him, it was impossible to know what you're talking about. Mirko protestor e kongresit dhe parlamentit amerikanë si dhe angazhimi komunitetit shqiptar ishi në atë nivel që siguruan njërimën e një njërshën të ti. Ju familje, profesin para kamrës e televizionit shqiptar, para ekranit të shtetit amë. Në një shikon një angazhimin e grotit gjivini për të pasiruar atë njërje të vitit 1986. Për në bërë një pyrje. A e dini sa dhe si ju pasirua
na mirë reformacionit në televizion një janë e juaj në atë vit kër ju burgosët në Jotat. Në atë kohë kër e burgosën unë, o të një prezidi e mëve bëtnore, që populli im, që mëtë emin shqiptar, Shqipëria që mëtë emin shqiptar, se ka shkrua asë një rësht, asë ka bo asë një intervist, asë është interesua për rastin tim asë një fjetë. Kjo është zithë bota, zithë gazetarë botënorë, qysh Australisë, Kinsë, Rusisë, gjitha shtete përndimore, gjitha televizit përndimore e interesu për rastin tim dhe kanë bojo shmos për lirin se Jugoslavia në të kohë ka thujë një lizë, ndërkëm ta një lizë që ka kundra njërzis dhe humanitetit. Qëma më vjeni në këtë moment, ku ju më ndodhën në të përse edhe nga 5 km larkë dhe vëndinjës të ujnë? Kjo është një linje modhe shpindore, se është 4-5 mila prej tyjte. Ato është një vend sot i rëmurëm, o në të njëdrat e sëmëmërëzezve, dhe e një vetin vujtur. Gjithashtu e ko shpresën e fort, si një dit do të bëhet një pjesë, se është një pjesë e Shqipërisë. Këtu është liceni Shkodrës, ku ka zopeshkun, ku ka më bërë letin e parë. Kjo pjesë është pjesë e Shqipërisë, që do të smuj kush të ndaloj. Smuj kush të ndaloj popullin më bashkua me vlasit e vetë, me motrët e vetë. Urësia si e Serbisë, si tjera ulesi që në kodra saj gjo, do të bindë një ditë se së mund në nuhet ajo. Ajo është mëmet i popullet, dëshira e popullet e është gjaku i një kondit. Si mund më da vlau prej vlaut? Si mund me se ndruo këtu mos më mund më shkua, me vizitua, miqën Argentine, kushrit e mi, shok të mi që rritu me ta. Kjo është një treseti, jo vetëm për shqiptarë, por dhe bashkë për Evropën që të ndihin e të kuptojnë se kjo është një gabim. Nëse zbohet, nëse populli nuk është i lirë në një vend, nëse drejtat njëzore shtypën në një vend, atë s'ka asë liri, asë në Evropëve. Vetëm pa kilometra në tërë, në brigjet e liqenit i antroje tonë. Aty në bërënën përindrit, e të afrën i tanë që plasën gjuhën e buku Shqipe dhe këndojnë këndët e të rimëriste për cila me laut. Në erdhëm nga Amerika dhe rikëtu e aty më shkëndot. Së të dhimshme, këto pamje të fiksuara me kamera në shqipë. E Peter Ivezaj dhe Zef Sama, duke si ku qënë të falja në përmes ullëve të pastra, njëzve të tjurë të dashë. Në mali mafë në beshte tjurë, rrëmë të fshatit, kullët e barda, varët e të parë. Në dhe që në përselime që është në veze, jesë që fatot, zefë të samë. Lajmi në krysh në atatërnit të rënë edhe të pjetërit në Tuzi se a ishte arrestur e finisht në nëmën se mund të mbajet në Nimburg të retuasis ose mund të denohet eventualisht për si pas ligjit në gjera propagandën që mund të denohet edhe 20 dit po kur u mordesh se a i do të ndiqe i penalisht në të ashtëqetimin nen për rëbrindarin e organizuar në amirësore që naturisht i jepte prej 7 dhe në 15 vjetë bërg, atëherë komuniteti shqiptarë amerikanë u alertuë të figurë nga familja dhe matë atër një të ti në Detroit, pastaj rëmën e tjelë në New York, në që rast të figurë në tjeni shtypë amerikanë, ku para priju gazeta e me mjofton e Chicago's dhe Chicago Tribune, dhe ajo të ju falimërru bashkëmëtarë me tonë pashmendas të pjetërit, një profesor të një njohën
prengrudës, pastaj zotë një këmbardës, dhe pashtë adotaj tonë në Chicago, Gjerikut, apes, Isu Pazemi. Ma pastaj shemullin e Chicago Tribune, në boqen gazetat e Detroitit, Detroit News dhe Detroit Free Press, dhe brenda 2-3 ditëve, i gjithë shtypi Amerikan me New York Times, Washington Post, Christian Science Monitor, Philadelphia Inquirer, dhe gazetat e shumëta lokale, e pastaj me njërë pastyre, radio televizioni e ban një qeftje gjithë Amerikane dhe ma pastaj gjithë mëtëmëre. Kjo sensibilizoi politikanët Amerikan, të filluar prej mikut të madhë të familjes Ivezaj, sot mikut të madhë të shqiptarëve, në përgjithësi mikut të madhë të shqipnës dhe qeftje shqiptare, kongresmenit William Bromfield, pastaj senatorit Riegel, senatorit Bob Dole, senatorit Pressler, senatorit New Yorkut Moyni Han dhe D'Amato, dhe kështu në radhë vazhdon lista e politikanëve të shqyrë amerikanë që ushqyrë në këtë çështje e të cilët vazhduan prej asaj dite dhe sot të ngrejnë çështjen shqiptare për para kongresit dhe senatit dhe sot të shpeshojnë edhe për para forumeve të mëdha ndërkombëtare. Një fest e vërtet kjo në aeroportin e New Yorkut dhe të Detroit. Kanë dalë qindra shqiptarë për apritur pjetërin e liruar në saj të këmbulljes i qeverisë amerikane të senatorëve të saj, senatorit Bromfield, të shtupit e të televizion demokratik amerikan, të Amnesty International, të njëzve të tjesht amerikan e të kolegve e fisnik të pjetërit, por në të vjidhja sporës shqiptarë në një, të zotit e Krembarda, profesorit Prejnë Vruda, Olesh Grisha, Olimpiri Fransi. Gjafer Elezi, Gjendru Gjuraj, Gjebet Hoxha e Gjon Kejmendi. Rënd të gjeçan të luajti komuniteti në Joku, që është dhe me i madhe. Po shtu, Rezrit Gjon Letaj, Gjeka, korespondenti i Zërit Amerikës në New York dhe bashkëmëndorit ti Resel Camaj, Alivita Pashko Camaj. Nacionalistët e vjetër, si Laudrin Vela, Dr. Fuat Mëftinë, si dhe patriotët që nukërojnë në Zef Pashko Deda, ishkru e redaktori Gazetës Aldeo. Tom Gjokaj, pedagog dhe aforist, Mark Lugine dhe Nikol Kërnaqa. Të ndjekin tani intervjistën në zotit Ekrem Barba. My information is, what happened to Peter Ivezaj? We had senators, we had congressmen, Në problemin e Peter Ivezaj të janë angazhuar senatorët, kongresmenët, departamenti i shtetet dhe bashkuat Amerikës, si edhe presidenti. Jemi të sigurt dhe s'kemi kur farë dyshimi se dhe shoqja me fëmi kërën së shtetit. Të të, ne kemi në shtetin e qeverisë, si dhe 220 milion Amerikanë. Për të dojë që ka pësushme që një qytetarë Amerikanë ka arrestohet në Jugoslavit. Në gjitha të teksoj se në Jugoslavit në bunde të saj, ka në mundë në Shqiparë. Për të mund t'i atërve shifra, ata torturojnë rësisht e eksekutojnë. Ata torturojnë si se zakët e Afrikës i Jugë. Dëshiroj të falenderoj qeverinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës për çka bën për të shpëtuar jetën e një amerikani, jetën e një biri të adoptuar të saj, jetën e Peter Ivezaj. E një e falenderim e kongresmeni Bronfil, të cilin e kemi këtu sonte. Falenderoj të gjithë bashkëvetarët që në pritën me përzëmësi në aeroport. Nuk mund të dhe pa falenderuar mjetët e informimit, të cilat e luar një kontribut të veçan për lirimin e vlaut. Again, my thanks goes, special thanks to Congressman Rubio, and we are happy to have him here tonight as our Yes, good to go.
sikur dokumentacionin e shumë të gazetave e radiotelevizioneve amerikane rreth çështjes Ivezaj, lartësojnë disa figura të shquara të pligjve mësore që ngrenë zërin e sensibilizojnë opinionin amerikan. Ngrenë për gjesh uci i vullën, Gjek Mara Shkollën e Mark Peter Zekën, këta burët e respektuar në diasporën Amerikës. Duke qenë se kjo mision koincidoi të transmetohet pikërisht sot në festën e madhe fetare popullore të Hotit të Lutjes, në lindjen së Zotit Peter Ivezaj, redaksia bote shqiptare i urojnë të gjithë banorëve fisnik të këtyre trevave shqiptare, gëzuar e për shumë mot zojën e madhe.